shohim në të majtë ekranit tuaj është një postim i Zotit Gjiknuri, i cili me sa duke sinjalizon festën në Elbasan, ka fituar për sëri kandidati i Partisë Socialiste, kryetari aktuali bashkisë, ndërkohë që Luciano Boçi me sa duket ka humbur në përballje me të. Gjithsesi, këto janë tre rezultatet e para me vëmendje të shtuar, pasi duket se do të ketë një prirje ndoshta dhe për 61 bashkit për të konsumuar gjithë këtë informacion në një mënyrë të thelluar.